E përshëndeti mas pare nanën tonë, shoha Allahin iman, te përshëndeti ty bablok, vlonë tonë, edhe ketë familën tonë. Dje që ki një vlonë këtu, zemran edhe ky gjithë e kom të te, Allah ju një muftë, Allah ja vlonë shtonë atë mirë atë qukë dhe familës tonë, te kom në zemran edhe në ky gjithë. Jeni njëri i paharuar një tamë, shoha Allah ju një iman, shoha pëtën zotë e shihëm, edhe dhe të kopi për qove bablok, se më ka marë mole, dhe të puthin dy foqet bablok. Bablok, ruje se që vinë Zvicër me bo me flet një sopa pet kome tinur i argon më së nuk se kom dit. Hajde! E, mërë bablok. Shqyër, e falë ndrejë lojnë bablok, këne jëmë shumë mirë. Jëmë këthy nuk zotit, këmë shi falë Allahit, vëqia Allahit. Më ka këthy nuk normalit, me pis pis, në të këqia zboj, dalë hopi ri. Më nuna mi rrudët këqia, ka deshtë Allahit, ndime Allahit. Unë e vesh për pare jam të shku. Zotit rujt të rëjnë i ditë të lëmë tërë.